Përshëndetje të gjithë, kam vjetësor kamerën dhe ku atë dhe tema që do të bëjmë sot, si se keni parë në nga titli, quhet roba të përdora, si të kombinojmë ato. Unë do të tregoj këtu disa roba të përdora. Arru e përbën zhurën sepse është në mace që ka ardhur nga jashtë, por nuk por në shtera mbyllur. Për ndaj, po komunikojnë për me gjamit. Arru! Dhe kështu njerës, do të tregoj disa veshje që thjesht do të tregoj veshur dhe do të bëj pse do t'i ngjesh bashk se ku i kam bler dhe sa lek i kam bler dhe për më shumë shikoni videon. Ju puth dhe shikim të këndshëm. Ky është fundi i parë që po tregoj për ju dhe e kam bler të përdorur dhe e kam marr vetëm 3000 lekë. Nuk është ndonjë firmë e njohur, por më pëlqen shumë sepse ka një stil të veçantë që mua më përshtatet. Fundi është i zarës dhe ka marrë tek tregu Dinamo për 2000 lek. Këtë fundin e ka marrë në Alidem tek punë e Ersit për 500 lek me të vjetrat. Më pëlqen shumë. Kanë gjurat bukura, një fund me pika, edhe këtë e ka marrë tek punë e Ersit, sepse aty është një dyqan që e kam treguar edhe në Instagram. Nuk ka një adres fikse, e ka marrë 500 lek. Pantallonat i ka marrë në tregu Dinamo dhe i ka marrë për 3000 lek, janë të zarës. Kurse gjaketën e ka marrë të Berlin Tex për 3500 lek. Kurse bluzen nuk e mbaj mend se ku e kam blerë, por e di që e kam blerë të përdorur. Fundin e kam blerë një ditë përpara vetë izolimit, tek tregu Dinamo, sepse ishim aty për një intervist për roba të përdorura dhe voila! Kurse, bluzën e ka marrë të New Yorker, nuk është e përdorur, por asë qanta gjithashtu, kurse gjaketën e ka marrë tek punë e Ersit në Alidem, që aty është një dyqan i vogël që kishe gjëra shumë të lezetshme. Sa më pëlqen këj kombinimi, është super bukur, dhe me këto çizme gjithashtu të Sergio Rossit. Thjesht perfekte. Këmishën e ka marrë te Berlin Tex për 5500 lek, kurse fundin e ka marrë te punë e Ersit për 500 lek. Te punë e Ersit bëhen nami tek ai dyqani. Kurse edhe bluzën gjithashtu për 500 lek dhe është e Zaras, kurse fundi ishte i HM-s. Gjaketën e ka marrë te Berlin Tex për 2000 lek. Nuk është ndonjë firmë e njohur, por më pëlqen. Ok, këj kostumi është shumë i bukur, ka një ngjyrë të mrekullueshme, e cila është lejlano pastel, që më pëlqen shumë dhe e ka marrë tek tregu Dinamo për 3000 lek, e besoni dot, e ka marrë para 3 vitesh, dhe voila, më ri shumë bukur, dhe nuk e se kam veshur shumë herë, vetëm një herë e kam veshur komplet, sepse më duke diçka me vlerë që ta vesh në një ditë të thjesht, kam veshur vetëm në ditë speciale, kurse gjaketën e kam veshur shumë herë. Tani po bëj pak si e çmendur, sepse me këtë kostum ndihem vërtet shumë komode dhe nuk e di, si një juriste. Dhe ky fustani që e kam hedhur në Instagram dhe nuk e keni idenë sa më kam pyetur, më duket vetja si një flutur. Shumë e bukur, e kam marrë tek tregu Dinamo, kur dola për intervistën që kisha marrë dhe fundin me tekstur bardhëzi dhe tani i vesha dhe këtë gjaketën e verë që duket shumë harmonike. E po, këto ishin video, të shpresoj që t'ju kanë pëlqyer rroba dhe i kam bler të gjitha të përdorura. Dua të tregoj dhe dy palë çizme janë këto. Unë i kam përdorur, sepse gjithë dimrin i bajta. Janë të Sergio Rossit, dhe i kam marrë vetëm 15.000 lek, dhe këtu do vë çmimin se sa shqipen. Shikoni, janë thjesht e pasur. Pastaj, kam marrë dhe këto çizmet e tjera, që janë amerikane, kurse këto të tjera ishin italiane, këto të parat, përse këto janë amerikane dhe janë Fry, firma Fry që është shumë e mirë, dhe këtu keni dhe çmimin. Fantastike! Dhe jam shumë e lumtur që ndava me ju gjithë këtë eksperiencë për robat e përdorura. Dhe nuk e di, duhet ta pranoni që
nuk e di pse në Shqipëri ndodh kjo që nuk e pranojnë që i kanë bler robat e përdorura, kur është një gjë trendy që vajzat amerikane se pranojnë në YouTube, domethënë po i referohem gjithmonë rrjeteve sociale si dhe në Instagram, që quhen me fat nëse unë gjej një palë çizme Sergio Rossi apo një Chance Chanel, që nuk e kam pas akoma, nuk e kam akoma fatin që ta kem gjetur, por një gjë të tillë domethënë. Thjesht pranojeni, nuk ka asnjë gjë të keq, do ndiheni më mirë, më besoni. Plus që un kam ndonjë intervistë për robot për dorë, atë kam ndonjë te tregu Dinamo. Dhe voilà. Nuk ka asgjë të keqe. Nuk e kuptoj. Un kam i keshat e mia që nuk e pranojnë. Nëse, nuk do imponoj asnjëri të bëjë diçka jashtë vullnetit të tyre, që kështu na ngelet vetëm të themi mirupafshim dhe shihemi në videot e tjera. Thjesht do ndiheni më mirë me veten tuaj nëse pranoni. Sepse nëse un them që kam çizme Sergio Rossi dhe i kam bler të reja, nuk do të besoj njerëj, sepse buxheti im nuk e përballon. Por ja që i kam bler të përdorura dhe jam e lumtur për këtë gjë. Që kështu, mirupafshim. U zgjata shumë.